Në gjirokastër gjenerata të tërë a ishë nxënësishe mësuesisht të gjimnazit Asim Zeneli, i njohur që prej themelimit të ti si liceu francez, kam përkujtuar së bashku një shekull tradite në mësim dhënje të njërës prej shkollave më të hershme të arsimit të mesëm në Shqipëri. Ishe privilegji madhë. Përshëndeset gjithë nxënësit të cilët më kanë respektuar dhe falë punës të tyre, ne arritëm ato rezultate që bëm historinë e gjimnazit. Emocionet janë të papërshkushme, ndoshta edhe të papërballueshme. Kjo shkollë ka ndjerë plejada intelektualesh nga më të mëdhenjt, kufit të cilëve ka kaluar edhe kufit e Republikës. Ky gjimnaz mbeti një burim i pashtetshëm, i breza shtetëror, njerëzish specialistësh, intelektualesh në të gjitha fushat e jetës. Fakti është që jo vetëm në për gjirokastën, po për gjithë arsimin në Shqipëri, duhet një kujdes më i madh. Ëndra e shumë patriotëve dhe klubeve të atdhetarëve të gjuhës brenda dhe jashtë vendit, që kur Shqipëria ishte ende nën Perandorinë Otomane, u bë e mundur vetëm në vitin 1923, kur në gjirokastër liceu francez drejtuar nga francezi Victor Coutan çeli dyert e tij për të shënuar një ngjarje kulminante emancipuese. Para luftës së dytë botërore, Gjirokastra kishte një numër më të madh nxënësish që kishin përfunduar arsimin e mesëm sa e gjithë pjesa tjetër e Shqipërisë e marrë së bashku. Jorgji Meksi, një prej patriotëve të kohës, e kujton kështu në ditarin e tij ditën e çeljes së liceut në Gjirokastër. Gjimnazi ku studioi Eçrem Çabej, Ismail Kadare, por edhe ish diktatori Hoxha, po përpiqet të risjellë memorien historike të një institucioni që u bë qendra e jetës dhe zhvillimeve intelektuale në Jug. Muzeu i sapo krijuar sipas drejtores Alma Malaj do të mbetet i hapur për donacione, dorëshkrime, kujtime, fotografi për të vijuar të frymëzoj brezat në vijimësi. Nga takimet që un kam patur kohët e fundit me ish nxënës dhe ish mësues të këtij gjimnazi, librat, kujtimet që ata kanë dorëzuar, materialet që ata kanë sjell për pasurimin e muzeut, i cili u ngrit dhe siç e shikoni u inaugurua sot për ditën e çeljes së ditëve të 100 vjetorit, janë bresa që do të më shoqërojnë gjatë gjithë jetës. Liceu francez i dha shtypit shqiptar, dhjetra kronikane gazetar, politikës shumë figura kulminante, luftës 35 dëshmor, artit, kulturës, shkencës e mjekësisë të paktën 30 personalitete të spikatur edhe ndërkombëtarisht, dhe vetë qytetit peshën e qendrës më të rëndësishme qytetare të Jugut.